kap mas kokës karit tim, tu më rrujt karin mu, unë s'ju jep më vëmendje, plak, ju doni vetëm audiencë. A kupton? Audiencë për ju nuk ka pjellë motra, keni bo shef një vit, s'keni për të bë më shoku. Unë tani nesër mrapa të shihni gjëra më të bukura. E gjithë pjellë motrat, kush më ka shajt mua, kush më ka bo një gjë më të vogël, po u taku më mu ball për ball me rëp shtëpi nuk ja le. Ta dini këtë gjë, fiksonja mirë, kap një vath në vesh, nuk ja le asnjonit. Mos thuni pse jam hongër në besë, jam prevë në besë. Kaq du mi më thonë. Kapet, Gresa, Gresa është pjedhrëpsh djalë. A kupton, unë nuk e di, Gresa unë i kam dhënë famë. Gresa dini boll mirë si ka ikë me vrap, si pjedhrëpsh. A kupton? Po ky tash të vdek për famë, i ka ra audienca me 200 veta në live kanë nejt. Edhe me bë kështu, bëjnë çat dun plazi kari mu. Në plasi koka kari mu, po të bëjnë çat dun çketi, dy vije krejtve ora. Dy vije gjithë dhe ora me rëp shtëpi më plak. Do jemi këtu gjallë. Vetëm të të shikoni, unë pse i ka për Shqipëni, unë i ka, që ashtu i kam punë, ta kupton? Para se të bim burgun, ta ki i ka këni, këne i kam për t'ju shi motra, do dalin në Europë, to. Kanë për të dalë në Europë, to. Mani men. Mani men me rëp shtëpie. Ky, qa ka ky? Respekt, respekt në lash për gjynaf o plak, se s'mund mu njëri me më thonë, jo, hajde zgjuna, hajde zgjuna, unë vdek familjen i shkarravis për tokë, që janë qëto TikTokut, mi nxirr ku t'ju doje kar, po se jo kam shi nerin e familjes, oh, pill motra. Jena që të rëp, ke i shqiptari i Kosovës, i Gjilanit, e rujtë zoti familjen, ka një super biznes që tu, ka një fast food, kush e njef e njef. Respekte. Ju që jeni, a kupton, ju që jeni tu në Budapest, do ta njihni këtë. A është edhe një bob që tu përpara, quant e firit e dini ju, s'na rrit atë shpirti pa to. Gjëna, nuk ka gjëna plako, gjëna s'ka. Unë e mora, a kupton, do të thotë falem, kam shajt, kam bo, po jam me më thonë mua dhe dalim tek e tek. Tek e tek me mu. Se mos ka ja prua shi motrën Rusia, pjellë, ka qi shoku. motrën edhe unë, e kisha ngref zhak këtu. E qa me ngre zhakë burë, edhe si isha madhës një tek pull isha, se u tregova edhe me kamerë. Edhe kështu ti kapi gjithë, a kupton, vetë i rraj tek e tek. Asnjë, e kupton, miro 2-3 veta, le të jetë 2 metra, le të mbirë, a kupton se sherri ka, gjujm gjujm, barikarin, a kupton, rëndësi ka, se unë maj stativen. Gjynaj, më mirë për prit se do vinë tjerët, mos më thuni për tjerët më për gjynaf. Se t'ju vi rralla tjera, mos më hani karin mu, jo pse rrajta, jo pse bona atë. Ta keni parasysh vetë. Ha marë ku jeni mama, ti bojnë Coca-Cola mama. Për favor, edhe ai pidh motri, qa është ai? Ai rëpqimi, ai gjak pidh ropshi. Ai ja varikari s'mër burr. Ai është varikar, s'o shoku. Hangër dajak doli mas 4 ditëve në live. A kupton? Jo s'm kanë ra, jo s'm kanë bo. Po ai e pidh motër o shoku. Ka shku ka denoncu Tedin në polici. Tedin e të shokun tim e ka denoncu. Ka qenë 2 ditë rresh në polici. Ai është pidh motra që janë pa hajde më më gjuni mu. Kush do që do më bie mu, orë më rrif një vdek familja. Një u bosha denoncim qofsha ma motër shkërdhimi, ma rëpqimi i gjithë Shqipërisë, i gjithë globit. Hajde më gjuni mu, denoncim kur s'më rino. A ju bi, as ju bi, a e lem dorë të Zotit, a është tjetër gjë. Denoncim të harroni që ju bëj unë. Unë s'jam si këto pill motrat. Hello, policia, policaj. Gjoj që ku këtë videon? Për të koshe e video. E keni këtu atë? Po. Alo, policaj. Nuk di unë policaj, shoku. Mu më gjuni, ju lum kari. A marri hak, a s'marri hak? A kupton, a bëj denoncim, a s'bëj denoncim, a ja le Zotit pak rëndësi ka. Denoncim harroni nga unë. Thujre. Thuj falem të shisën kishajt me rëp mua dhe ti fekreti. Thujre. Si dhëpsh. Thuj. Polici, ej! S'ka. S'po e nxjerr videon, a kupton sa është video e plot. Tamam, a kupton se polici që që të Nuk ka polici, unë s'di polici, o plak. Unë di po, marr kallash qi motrën pill, ike me mbyllën burg. Do më gjuni, o më gjuni, o plak, se prit është për t'i qi motrën.